Shoku, si mirë, si keq, këto do t'i pagush, nuk kom qatë bojën, e ke argju vetë, shoku. Po që më thua, are, për vati plaka, mori këte, faturën që më tërkuat ju mua, vati plakat për, se kujtoj se ishte faturë dritash, vati për paguar drita tira të fikët nga shumë, are. Po që do t'i që e le faturën e televizionit, në përshpia ne këtë këtë burë. Po mire të ndaloj plakën, unë të marri faturën e për duar të shi, që ati bërë. Po mire gëllon, shoku, s'kom qatë themon të shi. Mire grise këte, se s'ka mund. Shoku, kjo nuk griset, po deshe ta përkthe. Në rregull. Çat për kthesët. Çka këto shuma kshu? Si çan këto shuma? Shu ke veti ke bën shoku. Ja ku ke 20000 euro sondazhi. E ke bën sondazhin, ta bën sondazhin qita fitush të dy palët. Pa. Mbaroj Mohamedi. Ja ku ke edhe këtu 12000 euro. 12000 euro ke reklamën e tullave, e bën reklamën e tullave. Ashtu. 20 12 32. Pa. Ke edhe ka 25000 dy dalje falas. Pa. E kupton çka do më thon? 25000 euro dy dalje falas, shoku, që nuk i bën njerë çot tu. Ke edhe TVSH-n, Shataman, Matashan, Shaba, Ushaban. I kam bër. I ke bër. Shumë mirë, u bof slomsh, merë pagua to Mbaroj Mohamedi. I kam bër, po nuk e paguaj. Më mirë të fus ty një me kok, edhe këtë se paguaj. Shit më fuqe. E më vjen keq tash se e ka gjatë biznesmen tash edhe i suksesshëm aty ku po më vjen keq tash mos u bë vulgar fare. Por mani, kjo ç'po bëni ju është e pa pra imagjinueshme themara. Jo shoku nuk është e mrapa imagjinueshme, është e pa imagjinueshme që ti si e plekët shoku ta sa që ke bë. Më vjen keq tash aty. Por e se po flet keq më duket të merra këtare se shumë po të pyes. Shoku, ti do thush unë ti kom dhon lekët. Ato lekët që më ke gjujt ti mu shoku, e këto ishin lek të pista. Ja ku të folin qunat, apo si ishte... Ja kam dhe lekët të re? Jo, me qa ta? A i qum prokurori si që morëm lekët, i qum aty. Qa beri sa the? Po, me lekët e mi a i qum e prokurori si e? Si që a ishin lek të pista, më Allah, të shimë. Po, lek të pista, ato ishin lek dirë, sere. Qa thumë? Ato ishin lek skafi, ore. Qa thumë, shoku? E diti sa erë në utran, do i kam thëm bydhës, ajde se të lash këtu. Shoku, qa thot kërë? Ma mirë t'kishe lonë ate në Otranto, edhe t'mepse mu legët, do ishe marë e hatë. Po t'i dhash legët, ose të mora frymën, arë, qa thuara ma qokë? Shoku, mu s'ma merë, do të frymën, mora vesh. Ore po flet keshë, arë. Mo keq ke fol ti, shoku. Ore po flet keshë. E disa keq ke fol, apo jo? Se t'kom registru, shoku. Qa ke registru? T'kom registru, kur i ke qu pare partis tjetër, t'kom registru, e ne ato lafe që ke thonë për kryetarin e partis që do vëdhoshe, t'kom registru, e ne t'u qu pare ke kandidati i pavarur. Ore, mos më bëj mua presion, ose s'do ndajemi fëmira. Presion, shoku? Po më bëm presion. Në më të vetë të një gjoshme, shoku? Qa të me veshti, ma? Ja, qa ke thonë vetë? Ma s'fojtë që për kryetari, ma shoku, ma e. Qa fleti, ara, po? Ku që ja qonë femrat kryetarit, ara? Qa? Unë ja qojë, ara. Herë budala. Problemi është kur ka kryetar që më kërkojnë meshkoja, ara. Shoku, e rëndë shumë kjo që ke thone, me a thonë kryetarit të punë meshkojve që të ka... Sja mund, kësh e ka për një monitor ata. E ka për një me monitorim. Monitore. E ka për me motim. Sja thume, shoku, mas më. Kjo sja mund. Kjo si e ti. Nuk jam mund. Ska problem, ska problem. Ska problem, shoku. Unë e kom me gjirim, shoku. Qa ke me gjirim ti? E kom me dhe high definition, a kupto se kom qurë. A që shifën, po? Ashtu, atë qunin aty që është aty. Ka qun? E akte qunin, tu ta kom quka mrapa, kur ke qu trajsen me lek ke partia opozitare, kur ke qu trajsen me lek ke partia pozitare. Qa beri tate? Ti ke bo, shoku. Kur, ara? E disa bukur ke dal me figur. Si kam dal? Me figur ke dal yll. Mira? Yll, shoku. Yll fare ke dal. Pra ne e them, që mos ja qoj ato kryetarit, pagu e këtë faturë. Unë e ha këtë ere, që ati të qosh kryetarit je. E ha ta shizit të. Unë ta hash, kom fotokopje, jo në kompjuter, shoku, i boksu, plafe, plafe, plafe. Ma shnej, duhet hash kasetën, e kupton? Jo, mani, dy qo, ma e pat kasetën, bep qik pazar me vlajnë, haj. Që pazarit? Bojt pazar me shoku, mjep leke të shi pazar, dhe le mos mlot, janë qunë të dunlek, e disa më shko mu 6 milion, më shko vetëm a i qerosi që i bigadumit aty. Qare? E kuptot ja, po se kuptot? Po ju pas kemi legës. Mos folë për to. Qa më kërkonim po, ara? Si pas kemi legës. Por e mani se dola nga zgjidhe si ruar qethur, ara. So që fajim, qa duhet të investimi ka bu, më shoku. Por e investim për të tërë, ara, zbëhet lafër. Por e mani,
A bëm që pazar, qa do nga vlajer? Që pazar, më bje kështë... Jo, jo, të lutem, mos më hik. Bëm që pazar, dhe gjo, të të japë skafin? Të japë skafin? Qa skafi, thume që? Skafi, me të dytin dolen të pelenara. Pa, ma! Apo s'ka dhe të pelenara? Ikra i dhe kësho! Jo, shoku, zbot, me vje legët... Dhe gjo, të japë shpin, të japë shpin, të japë... Të japë shpin, po ku do lë plakën, ara? U ta lesh plakën, e... Si të lesh plakën, mu, e... Po të botërmon të janë e shpin, e në shkafin, jo në shumë atë. Po të japë... Po ti që ga di plakër, e pëse për këshu, ara? O, shoku, unë jo me legën, shoku, nuk jo mund me asë, më duhet mu plaka jo, dhe si mazë... Mirë dhe gjo, do të bëjmë këshu, kam një shoqe në Rogozhin, do të japë ty. E to? Po nuk më hymë pun shoqe ajo, dhe mu, Nuk më hymë punë shoqja jote, pëthëm. Po mire qërë të bejo, ta shi s'kam lekë, ara. Po ku s'ke lekë, shoku qatë themë, unë ta shi paguje. Po nuk kam rë qatë t'ja, përë. Po mje merë në i shokë në telefon, diu. Të marë qimin? Po, marë qimin. Merë qimin, ja. Qimi ka rënë brenda rë qatë qimin, thë. Ore, mani, ki më shire, re, mani, kemi qenë shokë, ara. Ne shokë, kur dollëm shokë, ne më shokë. Shme banë me në mua t'ja. Ku ke qenë me punë më për para ti, më burë. Investoja partit që mos e hengë që. E shef, shokë, investimi ka bumë. Në regu. Se kësu e ke ungër dhe erën tjetër, shokë. Dhe gjë. E këmdo? A, tjere unë e engra dhe më sogën një kartolin të shpecisë lartë, në burgë. E shef, pranit, këmdo, mos u përzime zjedhjet. Dhe gjo, unë këta do të apëgoj... Këte faturën do të... Kokër më kokër. Kokër më kokër. O vetë me pëqiko. Do i javë ke ko. Po. Ha? Po. Ti lemi javë, si thoni jo. Ha? A deli rezultati dhe i javë? Dhe si që e që e e të ke e që e... Qa kara? Iqë, edhe javë ko ke shoku. Mas i javë, në qëpë se se prune, ta paketova me gjith i digital. Me regu. Me gjith këshu high definition. Kryetarit. Në regull. Jo, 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 të lukëtëm. Mirë pafsh. Në regull. Hajde, shogu. Në regull, në regull. O qëllë mësir. O qëllë mësir. Si ma fut e këshu. Ku ti gjejmë le këta shirë? Ku ti a fusë më të shirë? Do gjejmë një të fusë. Ja që fëshëm të shirë.